Po njerëzit atë duan me pa vlla, po tashi ne duhet me u bë pa konkurrencë. E, po tani ça duhet me bo? E di si është puna? Po. Problemi qëndron kështu, t'jap një mendim unë ty? Thuj, a kom dal i bukur sot re? Si shpirti e, qafsha vrimën e pidhit tim. Dëgjo pak. Po, doli gjarpën që atë. Po. E, Po, po një mendim unë ty të lutem shumë. fol, fol Tila. Respekt, se më ka marrë malli me hi live me ty. Edhe mu për zotin je gjigant i TikTokut, lene ça flasin tjerët, vazhdo kështu hec përpara, qifsh sa më shumë pilla në TikTok. Nigjo pak, në distancë. Hi, hi, në distancë. U, e, u kujtova ke shumë the origjinal. Ah, më qafsh. E, Po, a, ne që që ke boj mirë, që ke boj mirë, mashallah. o Tila, a ke hyrë moje në herë, moje. Shiva Maj ajo moje. parit të, 100 euro burr. Ajo moje atje, moja molit. Po ti ke hyp nga herë? Ku? Po ku, majt malit e ku, majt karit të debile se je mashkull. E, shife sa bukur shko ka Shqiponja me malin o Tila. Jem nishi Bravo TikTokut. të qoftë, bravo të qoftë që që respekton flamurin shqiptar edhe Allah ta bëft Zoti dhe ke një 10. Po Tila, sikur ta kish na Pse sikur ta është sikur ta kish na kryet pak më të bukur, a di si do shkojë te Shqiponja? Par zotin ça ke bën nga i gjom qafsh mua, a, a ka het suksesin TikTok apo vari lesht? Ja, mërë, që si jam da me ty, s'po më gjujnë njerëzit, s'po fitoj lek, ku di Ty për gjë më ka. zotin. Po më ka hes tërë që vllava, jam të najnë nga inati, se sa për fitim, vari lesh, s'rri fare. U mërzita tani që më thuk shumë, vraf zotin. Ja, erdhe ti mu rrit audienca, Një mu... e qia motrën, vje karderja, rritet audienca, ore shiko sa na du njerëzit të dyre për zotin. Ore budalla, ne na du njerëzit pak e sak, ne i kena mbretër këto ore. Nuk kena nevojë ne për audiencë të fuqishme me me tregu pille karo, o ti vlla se ka familjar TikToku. O koqe. Po Tila, si ka mundësi që mu ngref, sa erdhe ti, dhe më thonë audienca? Po e di o burrë që të ngrefet karuci i vogël se ai që më shef mu. E, Mos që qesh o kështë të burrë se thonë? kujto kalin, mos qesh o burrë se kujto kalin e lagjës time, atë keqen, ha. Kujton një Zobe, kal. qa ke Paskali ti? Po, për sotin strej. Më kujto një kal, sikur qeshte hapte gojën, hate gruna, mistër ai, op tak, po s'pjëtasela. O, ti ti, o më se se kena me një burrë se po ndajmë ca toka këtu me arushën, o burrë, trujt Po zoti. Tila, e, shyqyr që më krahazohe me kalin, se të paktën kali është kafshë e bukur, o vlla, është kafshë e lezetshme re. Je bablokre, po ha, se tani do të vinë dhuratat shumë shpejt, o. Ua, respekt, shife Tila. O ti, e, jam gjujti akullore kë. Po jo, ore, se ai babloku po më gjun mu, ishte keq ai me të gjujt ty, nuk shiko ti mi shtoj akulloret. Po pse kjo akullore atë erdhi ty? E, desha me të pyet për diçka. Ha. A do futemi herë të bëjmë audiencë ty në dyve vlla, se na shmendën vlla 3000 veta live suada kot aty tu naj kot se flet një fjalë. ore. Po nuk të nuk du njerëzit të arush. Unë tash ta japi mendim ti s'deshe. Kurse mua më shkref tha. A, çfarë mendimi vlla, ma thuj please. Ti se bën o burr se po ta bësh i qinë rob të çon audiencën 30000. Pa më tila se qita 400 veta si i kemi ne janë janë të mirë vlla, na duan janë I besnik. rujt Ku zoti, i rujt zoti, gjithë mirë janë për zotin. Ku thi herë se këta janë njerëz besnik që na duan mua ty o vlla. Ku thi herë. Tani ata Mardini të atë qafsh. mendimin. Po. Po ti puthi njerëzit herë se na ikun nga inati mrapa. O shpirtat e mi ju puthke cepi buzët. E, Po, që të kena audiencë tani do më dëgjosh apo jo? fol. Të du të zhveshur me kar për jashtë edhe bjeri telefonit me kar kokës. Ding, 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 kongën e Luizit. Ding, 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 edhe luaj anakondën sa nek ne zhvesh. Okej, o, a, po ti je i sigurt që do më bën mua audienca ashtu apo do më bien zero? Se Me njerëzit rob janë shtëpie boje dru o vlla nxirre karin jashtë do më kujtosh do thush o Tila je legjenda TikTokut. Nigjo këtë budallaqen këtu o vlla. Se mas teje edhe unë, pse ça kujtove ti? Po jo vlla, nga që janë mësu njerëzit duke na pa njerëz serioza kështu A e se di unë ku e ke problemin ti o burr, vari lesht. Jo, jo, them nga Jo, që jo, janë e di unë ku e ke problemin ti, e di, për zotin ta besoj. Mi- Mirë e ka, thot njoni. Unë- O, Tila, kom frikë se po na bie audienca në zero, se njerëzit na njohin për serioza mua ty, o vlla. Ore, e di si është puna, unë e di, ore, ne jena serioza dhe do t'jena gjithmonë, për zot, po problemi qëndron, unë e di ku e ke problemin ti. Po, Se e ke hallin gjasme të karucit që e ke të vogël. Po qi që i rob të vlla e ke të vogël, qa pastaj? O, për atë punë s'e kom hall fare unë vlla, se ajo s'më E bën. ta plasi byth aty që e ke të vogël, po që i rob ve një fallco aty, boj ve lart atit. E, po, e, e di pse o Tila, se unë rri në fshat edhe jetoj bio me gjana bio, shife sa i dobt jam rëp, shife është lkur jam. Ore si s'u shnoshe nga herë në jetën tate ti me rob shtëpie që të pash vetëm kockë e likur, vetëm kocka të kanë dalë. E, po si kom u shnoshu, ja vetëm tashi bëna një, një 10 kilometra në kom, shife o vlla, shife ku... Prandaj një çik live-in jure se na se na ça trapi ngelet tani nga firja dhe nga ajo vrima qelbët që e ka pidhin me gjizë. Ece vlla Bravo, bëjmë dorë Tila. muhabet këtu. Hajde një njerëz të mirë të Ta bëjmë këngë. mërzitët o vlla, doni s'doni të bëjmë çik qefyra, sa qef keni me pa porno star do vlla se do akuzoni gjithë një ditë në shtet. Jo, Qa për ashtu. shqiptarësh jeni ju o vlla? Ua, sa mirë flet Tila me rëp shtëpie. Bravo Ece Tila. vlla bëjmë dorë gallat këtu me këtë karin këtu të vyshkëm. O Tila, deshta me tregu shtëpinë time, shife aty. Ha, David, hik se ta qiva mamin mun ka çavit, ha. Shife kjo shtëpia e vogël këtu. Ku shpire? Por ajo shtëpia që duket si majuc. Si karuce? Jo, jo, si majuc, kjo shtëpia e vogël këtu, Ha, shtëpia. ha, ajo. Ja, vetëm prej aty marr këtu, bëna një 5 kilometra në kom. E, ta lesh ti me mush. Përndajni çik live-in o vlla. Rëp, jo pse më the ti pse i dobësu? Kallzën ti një herë, o Tila thot. Jeri. O Tila thot njëri na kallzë ti një herë. Po ku kam byth to me mua, burre kanë karin me gjithë, sikur se diti. Tilas, e, hu, e kam unë o burr Je. karin sikur se diti, huj unë për këto barbonat, ha, fol, fol. O Tila, hajde se u rrit audiencë. Toke kishe lyp gjithë ditën unë, o, palle. Kur do zesh men ti, o vlla? O Tila, hajde se u rrit audienca të bëjmë ndonjë lojë me dënim, nëse humi ju do dal si Tarzanin brek dhe shkërdhaj Ti makarona. s'del o vlla, ti rren, unë i baj dënime, ti nuk mi man, ti je kot, nuk bëj mo me ty, unë të kam lënë luanët, kam gjyt ty gifte, ti nuk pranon me bë dënime o vlla. O Tila, do, do, nëse humi do maj dënimin o vlla, vetëm bëj dënimet, shpërthejmë audiencën, t'ja marrim dhe njerëz aty nëse na shmendën, më hikin, më lëshuan depresion të ore. Edhe kilo stege vjet. Po pirat. Ora më shuan depresion ta kur i shoh 4000 veta për natë, 10000 veta, çajnë çajnë të bënta, janë të nxjerr bythën ora. Kush Hajde, të nxjerr? ai suada ma ma tjetrin atje. Hajde futu live, o për live jeti duhet më futun. Hajde o vlla se nëse humi edhe lakurish do dal, se s'bëhet më, duhet më u bën konkurrencë aty në Tila, Mirë, edhe në shpërndajeni çik live-in sa të futem unë, haj, ciao. E o Tila, Nga çave majën e karit, ha? edhe nëse ke lënë TikTokun, futun nga inati, shkërdheja makarona. A jo, re, jo, nuk jam ashtu unë që ke lo TikTokun edhe futu. Po jo, re, jo, se s'futem fare, po që me atë mendim ti. Se, futun nga inati o vlla. A jo, shoku, se unë s'jam në atë kategori tani, mos, mos të tallë shok me mu tani, unë tani e Jo, kam... jo, nga- E Po kam jo, bo vlla. atë që kam dash me plotësu o vlla, e kam gjetë pjesën e zemrës time dhe jam shumë mirë, jetoj në një shtëpi luksi, le kam tani nuk ma kari për njeri, tani kam blet edhe shumë e shumë gjëra tjera për pak hiki dhe në Angli, tani nuk ma kari më fut TikTok o zemra. Unë të pash ty se je kari bukur, më prishe menjen. Po tash i po a buk nuk jam asun o Tila, se edhe unë O speca zemra ti rri 24 orë në TikTok, mos ngeli atri o vllai im. Jo, më 24 orë bezdisën njerëzit, po Tila tash. s'futet o shoku im, unë një herë që u futa me ty tak, vinë njerëzit kanë qef me na pas se dun me qesh. Bravo, a do a do futesh herë ta bëjmë ndonjë lojë të fort? Pa do dalësh me kështu me gjethe, o vlla lakuriq fare, me dy gjethe përpara të mdhaja. Oh, po me gjithë me gjithë zemër do dal, shife jam edhe në mal tash, ui, do do. Do bëjmë namin veç hajde. Hajde se futem unë tani. Ju që shani mos na hani karin shumë se s'na surprizoni me çajt me të juja, se unë jam njeri që nuk më intereson e nuk na venin sedër fare, ju fus karin bo, ngoj me gjithë bolet e arushës. Unë jam një femër që pff, s'ju pjerdh fare o shok. Me pak fjalë nuk ju vjen kanar fare se me qenë Oh, isha fut në TikTok, isha një gjithë ditën me ju, që kështu nga që jo fus karin ngoj, prandaj nuk më shihni dot. Më keni zeli. E, o Tila, mos i shaj o vlla, se na duan njerëzit mua ty mbrapa, po fillon me i Po shaj. si shaj gjithë me i gallupun o vlla, se s'janë gjithë njerëzit, janë këto barbonat që vinë me adresa feje o vlla, se nuk shaj këto karderat që na respektojnë, o budalla. O Tila, mos i shaj se na hikun nga inati, na hikun ke fira ke suada, do na konkurrencë, do na me duhet me u puth njerëzit në byth. O njerëz, ktheni bythën t'ju puth. O njerëz, ktheuni t'ju qim byth me arushën. Ktheuni o ju që doni pidhin me pa për ditë të, të asaj të të gjithë janë çu shqiptarët anë e mbat ndër botën, ka dalë dhe në televizor për të pa pidhin e suadës, ku ju ka çu mushka funi botës, a jeni familjar a s'jeni a qifshar, po si s'keni tur, po sikur s'keni pa pidh me sy në jetën e ju vdiqët për i pidh lopet suadës. Paktën të jetë nga i pidh i bukur, po jo boj allall. Them Allah llokarderra, shifeni, po mos ja qini robt o vlla. Po jo mora se për ashtu e Otila se mos t'i shajmë njerëzit o vlla se për ashtu don gjithkush don me pa diçka se e tërheq kurioziteti. A ka mundësi me i puth njerëzit në bythë? Jo, nëse ma kthejnë bythën tash do i puthin bythë, vetëm mos shkojnë andaj o vlla. Vetëm të na vinë, të na rrinë njerëzit ke ne. Ik ik se po futemi çik live me ty, hajt se erdha, ciao. Respekt o njerëz.